Tregu i Milotit në Kurbin ka mbetur pas kohe e në kushte gati mesjetare. Banorët nga zonat veriore të Shqipërisë mblidhen kryesisht çdo të diel në këtë vend për të tregtuar bekti, produkte ushqimore dhe industriale. Në munges të një tregu të mirëfill, tregtia bëhet në anë të rrugve dhe jashtë çdo standardi, duke qenë një rrezik serioz për shëndetin e konsumatorit. Pazari Milotit është si në kohë Turqisë. Jo a rrezik, pa rrezik me plas epidemi, kancer, dresh, shime tana në për tok. Kushtet shumë që jenë disa venen, si da mas të Vilmeti, të Mishi, si men. Se hajtë se bakterijat ashtë i kanë venen e vetë, në rishi. Kurse gjarat qitën në për rrugë, në pisleqe. Po ta shofish pazarin e Milotit sot, është një skëter, është një masakër, sepse nuk lejohet shitje e produkteve bujësore dhe blektorale jashtë kushteve higjienike që po tregtohen sot. Ndonë se të gjithë e pranojnë mungesën e sigurisë, në Milot çdo tregtim vijon normalisht, sikur institucionet të mos ekzistonin. Se do të thosë se shteti nuk merret me këto punë. Qa do të jetë? Duhet që të nërtoj shteti i tregt merë, po se ka bërë drejtë ashti. Kja tregt, si behën, nuk po asi treg në Shqipni si t'i ka që malë. Shteti nuk është herë e parë që po flasë për pazarin e Milotit dhe për tregun e Milotit. Këtu nuk funksionon as bashkia, as njësi administrative dhe as shteti shqiptar, sepse Shqipria për këtë shtet ka maru. Mirja i që dëmbetet mjetu në këtë Shqiprin halemave. Tregu i Milotit konsiderohet një vend grumullimi paligjshëm nga institucionet që duhet të garantojnë sigurinë ushqimore, por deri më tani kanë dështuar në mbylljen e tij.